moshatare, zanje në borde e paskeruvet, qysh preje që do bashe muji. Gani ju përmendet disi më parë nevojën që të ruhet aktiviteti i diasporës, të arkivohet. Ne kemi një arkiv mjaft dinjitoze këtu të 25 viteve. Po që të ruhet më mirë është nevojshme që të drejtojnë televizionit personat që kanë kontributet caktuara në fushet caktuara. Për të bërë dokumentar, jemi në produkte, kemi bërë, sa afërmi do të kemi një mini dokumentar për veprimtarinë e Zotit Bardha, e për personalitetet tjera, sepse kështu puna jonë në video apo edhe arkiva do mbetet me vlerë kombëtare. Do të jap pak një përgjigje për ty, po unë do të bëj një dialog me shikuesit këta. Po. E vlerësoj dhe vetë, e të falenderoj që ju vlerësoni arkivën e televizionit shqiptarëve të Amerikës. Ne kemi një arkiv gati 100 vjeçare, pasi të gjitha arkivat e tjera që kanë pasur disa mundësira të ndryshme, individ të ndryshme, neve i kemi marrë atyre, ne kanë sjellë, pra i kemi blerë ato, dhe arkiva është një vlerë pa diskutueshme, edhe pse sot është një botë jo fort e kontrolluar për të ruajtur vlerat individuale, kolektive, komunitare, unë mendoj që do të jetë një tranzicion i shkurtër. Por biseden unë tani e kam me shikuesit, zoti Rafael. Telefoni. Shumë mjetet vogla private që ke, ato janë gjërat momentale. Prandaj i them komunitetit shqiptar, çdo individi, çdo familje, çdo organizate, institucione fetare, të gjithë që veprojnë komunitet që bëjnë aktivitete, filmojni ato në mënyrë profesionale. Filmojni ato dhe mbajni t'i keni në arkiv, pasi janë vlera komunitare. Mos nguroni se që të filmojnë, thoni ju duhet të paguhen. Sigurisht duhet të paguhet. Kush nga juve punon pa pagesë? Mund të ndihmosh një herë, 2 herë, ashtu siç ndihmoni dhe juve, jam dakord. Por nuk mund të punosh 24 orë, ose 365 ditë free. Prandaj, hani një qofte më pak. Pini një birë më pak. E ka fajin Rafaeli që nuk bën një spot. Ta bëj. Pra, hani diçka më pak, kurseni diçka më pak në të ngrena në të pirë, dhe filmojni në mënyrë profesionale çdo aktivitet të jetës tuaj, qoftë individuale, qoftë familjare, qoftë kolektive, të organizimit shoqëror, apo qoftë dhe komunitare, fetare, kudo ku tjetë. Sepse ato janë vlera për brezat që vinë. Nuk do të jetë kjo amulli mediatike që është sot. Absolutisht jo. Sigurisht, zhvillohet gjithçka, por do ta kesh në arkiv. Telefoni e ke sot këtu, nesër ikën, as e shikon më fare. Por ajo që ka rëndësi shumë është që vlerat që juve sillni nëpërmjet aktiviteteve, kur i pasqyron ato në programe televizive, përfiton komuniteti, pjesa tjetër që nuk e ka pasur këtë ide, pjesa tjetër që nuk e organizon këtë aktivitet ose këtë datë, po ka forma të ndryshme që ata mund të kenë, pasi nëse një zonë feston zonjën e Grudës, një tjetër nga Korça feston Shënilian. Pra ka mundësi që të përfitojnë nga eksperjenca njëri tjetrit, po përfitojnë atëherë kur këto bëhen publike, sepse janë gjëra të mira. Janë pasqyrime vlerash që nuk dalin në treg, por shkojnë si produkt, si ushqim tek njerëzit e tjerë, dhe ata të bëjnë veprime të tilla. Kështu e konceptoj unë, zoti Rafael, çështjen e ruajtjes së vlerave arkivore. Dihet se arkivat janë shekullore. I vinë vërdallëve e Vatikanit, e Stambollit, e Vienës, e Anglisë, i vinë vërdallë tani që të gjejmë neve arkivat e para viteve 500 vjetë të kombit shqiptar, e si gjejmë dot. E këtu tani ne kemi mundësi, e pse se bëjmë? Se bëjmë sepse nuk mendojmë, nuk ndalojmë një moment, e të themi, po prit, ne kemi një aktivitet 500 veta, 400 veta, po pse mos e filmojmë të? Po pse mos jetë profesionalisht? Pse mos e kesh në arkiv?
Nuk e kam këtë në kuptimin të biznesit. Këtë e kam në kuptimin të edukimit, të formimit të organizatorëve. Pra, organizatorët bëjnë koncerte, bëjnë gjëra tjera, mos kursejnë $1.000, $2.000 për kamerë. Nuk ka rëndësi cila kamerë, cili televizion. Ideja është ti arkivoni, ti ruani këto vlera. Pas janë vlera që janë berë. Nëse se janë vlera, atë s'kemi flasim gjëfare. Do ndalem dhe dy aspektet tjera, i ka përseva disipa dhe pastaj për ta mbyllur. Ne kemi bërë shumë emisione për malsinë e madhe. Ç'është malësia e madhe për ju? Po, është një pyetje që është me spec, pra që t'i japësh përgjigje të plot. Neve kemi qenë së bashku këtu. Edhe fillimisht shumë njerëz kanë qenë skeptik, pasi ishte ajo ideja malsor. Edhe gjithmonë janë parë me atë syrin që malsor nuk janë qytetarë, nuk kanë ato elemente që ta afrojnë me njëri tjetrin. Emisionet që kemi dhe neve janë mision, pra emisioni Malësia e Madhe e Thesar është mision. Është mision pasi ashtu është nisur, me projektuar, është me tëra fushat e jetës tyre, neve kemi mbi 1000 ca emisione që janë dhe në Malësia e Madhe e Thesar. Dhe që është malësia? Pëllemb e Thesar është. Dhe kjo është një temë që neve e kemi planifikuar me rastin 25 vjetorit për ta trajtuar, edhe me malësorët bashk, por për ta bërë me praktike dhe për ta bërë që njerëzit ta kuptojnë më mirë sepse ne vlerësojmë këtë zonë, marrim komunitetin shqiptaro-amerikan në Amerikë. Malësorët janë figuraduar gati 90%, 80% në kishat katolike. Aktivitetet e kishave katolike. Marrim Michiganin 2 kishat katolike këtu, në New York, por po flasim për malësorët. Kanë aktivitete jashtëzakonisht të mira me vlera kombëtare shqiptare. Janë në përmbajtje në formë dhe janë totalisht në ruajtjen e vlerave tona kombëtare dhe është një komunitet që po të mos ishin këta, komuniteti nuk do të ishte kur në këtë Është dinamik, shumë vërtet. Dhe është një komunitet që duhet marrin shembull çdo individ, çdo familje e çdo institucion fetar tjetër nga institucionet fetare të malësorëve. Malësorët janë persona që në mënyrë individualisht janë të papar në bojari, në gjitha nivelet, edhe familjarisht. Por, për botën shqiptare, ata janë një vlerë e pakontestueshme, jo vetëm në vendindje, por edhe këtu në emigracion. Pasi vere që shumë vlera të traditës sot janë i gjenë në Michigan, se sa në vendindje, sepse në vendindje ka hyrë tani ky modernizim dhe këtu janë më shumë. Janë më të fort nga pikpamja e ruajtjes të vlerave të shkuarës. Nga ana tjetër, ata janë gjithmonë vazhdimisht pjesë shumë e rëndësishme e jetës komunitare, do të thosha lider në komunitetin shqiptaro-amerikan në Amerikë, lidhur gjithmonë për çështjet kombëtare shqiptare, edhe nga ana tjetër ata kanë përfituar shumë nga konceptimet, nga të jetës, veçanërisht në shkollimin e fëmijëve, kanë përfituar nga bota shqiptare dhe po të vëshre shumica e malësorëve tashme, fëmijët e tyre nuk shkojnë punojnë me në restorante, por janë të shkolluar dhe janë shumë të suksesshëm. Unë do të përmend një fjalë që kur ta dëgjoni ju vetë do të përmalleni. Ju e përdorni atë fjalë shpesh. Është zona juaj nga ju vini. Panariti. Ç'është për ju Panariti? Shiko, Panariti është gjithçka. Unë kur them nga Panariti, ai them gjithçka. Ai më plotson mua. Më plotson pasi Panariti
edhe sot që flasim së bashku, edhe pse unë ju kam premtuar juve $10,000, në qoftë se e gjeni çdo thot fjala panarit, po jo juve, kushdo, edhe studimet që janë bërë nuk e gjejnë dot. Ti e di që unë kam bërë studime të thella dhe e kam arritur një përfundim, por po presim pak e sa gjëra tjera. Panariti është, jeta ime është, janë rrenjtë e mia, është një zonë që është zona e vakefeve, e cila është një harmoni mes njerëzve pa dallime absolutisht fare. Edhe është një zonë që ka dhënë kontribute shumë të mëdha për çështjen kombëtare shqiptare, dhe nëse do të bëjmë një bilanc të jetës time jashtë Panaritit, do të thosha që unë ndihem gjithmonë deficitar për Panaritin dhe jam munduar të bëj diçka, dhe një nga problemet që kemi hapur neve së bashku, domethënë me disa bashkëtarë tjerë, është që kemi ngritur çështjen e genocidit grek të vitit 1913-1914 të zonës të Shqipërisë juglindore. Dhe Panariti ka qenë zona, ka qenë fshati që është dëmtuar më shumë rreth 500 veta, të cilët janë vrarë, masakruar për 7 ditë, pra janë vrarë, janë djegur, të afërt në 25 veta të familjes time janë djegur të gjallë, edhe forma kriminale nga më të ndryshme, duke i prerë kokën e fëmijës 3 vjetë, nëna ndiqte kokën e fëmijës se ishte dishez aty, e deri ke çarja e barkove, e shumë gjëra tjera. Qëllimi është që neve këtë genocid që ka bërë politika greke asaj kohë përmjet ushtrisë saj të veshur pra me uniformë civile, jo ushtarake, për mos marrë atorësinë, i ka pasojë dhe sot. Dhe do ta mbyll me këtë gjë. Ne po bëjmë studime, janë hapur zyrat avokatie për të ndjekur këto çështje, por do ta mbyll me një shkrim që kam bërë para ca viteve. Nuk do të ketë kurrë marrëdhënie të mira dhe sinqerta midis Shqipërisë dhe Greqisë nëse grekët nuk pranojnë genocidin e vitit 1913 dhe 14 që kanë bërë në shtetin shqiptar, pra në zonën e Shqipërisë juglindore. Për këtë unë ndjem keq, pasi pushtetarët shqiptar të gjitha kohërave heshtin. E kjo është një vrasje e dytë, kjo është një përdonim i dytë që i bëhet asaj zone, e atyre njerëzve të vdekur, por dhe ne të gjallëve që nuk kemi atë kranarin pasi na kanë shitur sapunin për djathë, gjëja se kur janë vrarë mes njëri tjetrit shqiptarët, që kjo s'është e vërtetë, Rafael. Tashi për po vim drejt fundit, a imagjinoni ndonjëherë pleqërinë? Rafael, shiko, të falenderoj për këtë, nga natyra jam që nuk mendoj kur pleqëri, por premtoj juve, premtoj dhe shikuesve, se unë mendoj që në qoftë se do ndroj jetë, kam qef të ndroj këtu në studio duke punuar. Nuk ka rëndësi pozicioni, por do të punoj, nuk do të kem kur pension asnjëherë. Nuk dalë në pension. Zoti Gani, ne kemi menduar 25 vjetorin jo si vetëm si kremtimi një date, po kremtimi një procesi. Natyrisht edhe ne kemi festa në vijim deri ku të mbyllim dasmën e madhe të festimit të 25 vjetorit. Cili është programi që është menduar? Ne së bashku, si staf, e kemi menduar dhe së bashku dhe me disa miqë të tjerë që ka televizionin, që festimin, kremtimin 25 vjetorit ta bëjmë në tetor. Kjo për shkak se ka shumë lëvizje të njerëzve tani në Pehar. Dhe gjatë kësaj periudhe ne kemi disa temat cilat do t'i bëjmë këtu, do t'i bëjmë në ambientet tjera, kushtuar rolit të medjave në përgjithësi,
televizorin veçanti, dhe do të thrasim edhe, do të kemi një debat me njerëz të ftuar, të cilët do të sjellin çfarë duhet për të ardhmen. Çfarë kemi bërë e çfarë duhet të bëjmë, pasi kjo na intereson më shumë. Se nuk duhet lavdërojmë, kemi bërë këto, tani na duhet, kemi oreks, çfarë do të bëjmë për të ardhmen. Kjo është shumë e rëndësishme. Atëherë, për ta mbyllur, cili është mesazhi juaj për teleshikuesit? Zoti Floqi, do të falenderoj shikuesit për kontributin që na kanë dhënë. Është një vlerë e madhe, ju të nderuar shikues, ju përulem me respekt që shikoni televizionin shqiptar të Amerikës, që e ndiqni. Ju falenderoj gjithë ata persona që kritikojnë televizionin shqiptar të Amerikës, pasi neve kemi reflektuar dhe reflektojmë ndaj kritikave, ndaj të metave që kemi hasur për t'i rregulluar ato. Falenderoj gjithë donatorët, të cilët kanë hequr pjesë nga xhepi i tyre, nga familja e tyre dhe kanë ndihmuar televizionin. Këtë e vlerësoj shumë. E vlerësoj shumë dhe ndihmën tuaj ne jemi munduar që t'ia kthejmë ndihmë për komunitetin duke investuar aty ku ne ju kemi premtuar. Dhe kjo është realizuar, ndaj ndihma juaj ndaj televizionit është ndihmë për komunitetin, është ndihmë për çështjen kombëtare shqiptare. Do të falenderoj gjithë biznesmenët që kanë dhënë reklama në televizor shqiptar të Amerikës dhe ata që nuk i kanë reklamat, i ftoj të gjithë të vendosin reklamat, të i sillin reklamat në televizorin shqiptar të Amerikës, pasi duke sjellë reklamën këtu ne kemi mundësi që biznesin tuaj ta bëjmë pjesë të komunitetit. Dhe duke bërë pjesë të komunitetit ta bëjmë klientët tuaj dhe mendoj se do të rritni edhe të ardhurat dhe ju ftoj ejani se televizioni është një televizion shumë serios, i shikueshëm dhe ju do të sjellë juve produktet e tij. Ju premtoj gjithë shikuesve se ne do të vazhdojmë me këtë ritëm. 25 vjetori do të jetë themel i punës tonë, do të vazhdojmë të kontribuojmë dhe të japim kontributin tonë për çështjen mbar kombëtare shqiptare pa dallime partijake, pa dallime krajinore, pa asnjë dallim moshe, dhe do të punojmë në mënyrë të vazhdueshme duke qenë shërbëtorët tuaj. Pasi televizori shqiptarëve të Amerikës ka qenë, është dhe do të jetë në shërbim të komunitetit shqiptar për të promovuar vlerat tuaja komunitare. Ju falenderoj shumë, do të takojmë dhe në emisionet të tjera, do të kemi kohë të flasim, të bisedojmë dhe të komunikojmë dhe ndrojmë mendime, por ju falenderoj me përulje shumë të madhe, me përulje për zemre, ju them faleminderit që na keni suportuar në 25 vjet, jeni të nderuar, të respektuar dhe ne jemi detyruar që t'ju shërbejmë në mënyrë të vazhdueshme edhe në të ardhmen. Ju faleminderit. Zoti Kanivila, ju faleminderit edhe ju për këtë ndarje kohe, për këtë intervistë të imt, të analizës së punës së televizorit, të parimeve kryesore mbi të cilat është bazuar televizioni ynë, televizioni i shqiptarëve të Amerikës, një nga televizionet e vetme në diasporë me këtë mbulesë, me shtrirje, me emision, me programacion, edhe ju uroj juve vetes të gjithëve dhe teleshikuesve gëzuar pra këtë festë të madhe të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, gëzuar Alp TV USA, gëzuar 25 vjetorin. Miru takofshim në emisionet tjera, në vitet e ardhshme. Në mëdheu. Në mëdhe. Quhet tokë. Më ka rënur kokë. Kam dashur më me apë. Ku më nje dhe guri thatë. Kam pasur shtëpi ku kam njojtur Perëndin. Moshatare, zani në borde e pas keruvet, që shpeje që do
ashe